billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Falenderimet, adhurimet, lavderimet, i janë dhe i takojnë vetëm Allahu Gjellëshanu. Ata falenderojnë për ti ndim fari u zemë të pojnë. Paqja, breqeti, mirësit dhe begatit e Zotë qofshin mbi Muhammedin a.s. mbi shokët e ti, mbi familjen e ti, mbi gjitha ata të cilët e ndjekin dhe pastorojnë rrugën e ti. Jemi në muajin e shenjtë të Ramazanit, muaj i cili është muaj i vlera, muaj i mirësive, muaj i begative. Por një herit është muaj i adhurimeve, ku ne në përmjet duave, në përmjet lutjeve, synojmë këtë muaj dhe në përmjet agjerimin, të arrim knajsin dhe shpërblimin e Zotit Gjellëshan. Nesët dhe të flasim mbi duan. Duaja apo lutja është një lidhje e fort në mes nesh dhe Zotit, në mes robit dhe kryusit. Jeta e besimtarit nuk mund të mendohet pa doa dhe pa lutje. Ne në përmjet doave, në përmjet lutjeve, e lusëm Allahun që të në largon brenga, në largon shëtsime, në largon probleme, dhe njëherë në përmjet doas dhe lutjeve, e lusëm Allahun që Allahu në mëshëran, që Allahu në forgjënon, që Allahu i madhëruar në shpërblen botin tjetë. Tham që jeta besimtarit nuk mund të mendohet pa doa dhe pa lutje, sepse e gjithë jeta besimtarit është ndërtuar mbi doa apo mbi lutje. Nga lindja e tij, nga momenti i ardhes në këtë botë, e që e shoqëroi doa lutjen, duke u lutur familjarët e tij, që ai ta ketë një jetë të gjatë, një jetë të lumtur, një jetë pa brenga, pa shqetësime, dhe një herit duke u rrit, duke u zhvillu, gjatë kryrës e ibadeteve, gjatë kryrës e adhurimeve, duke e falë namazin, duke agjëru Ramazanin, duke e dhënë zekatin, duke shku në haqë, e shoqëron me doa dhe lutje, sepse për gjithë këto ibadete, e lut Allahun që Allahun me apranon. Por njëkohësisht, gjithë jetës e tij, gjatë çdo aktiviteti që e bën ai, qoftë nëse bën punë ditore, e lut Allahun që ato punë qenë të dobishme për ta dhe Allahu i madhëruar në shpirt. Njëkohësisht, në momentin që ne jemi duke u ndarë nga kjo botë e që kemi vdekur, na shoqërojmë dua dhe lutje, sepse të afërmit tonë, miqtë të tonë, dashamirët e tonë, bëjmë dua, bëjmë lutje, që Allahu me në mëshiru, që Allahu i madhëruar me në farë gjënonë, dhe njëkohësisht bëjmë dua dhe lutje, që me në përfshinë rahmeti dhe mëshira e Zotit Gjellëshan. Po, edhe pasi që ne kemi vdekur, Allahu i madhëruar, e ka mundësu që në përmjet duas dhe lutjes, ne të përfitojmë. Na shkojnë se vapet e lutjes e familjarëve tonë që janë duke lutë për ne e që janë gjallë ende në këtë botë. Doaja për lutja është një kërkesë e cila i adresohet Allahut, e cila kërkesë mbërën nga një zemër e sinqerë, nga një mendje shëndosh, e që e ka pikën më kulminante, pikërisht në mënyrë absolute, duke e njohur Allahun e madhëruar krijues të vetëm dhe të pashoqshëm. Ne gjatë duas, gjatë lutjes, e tregojmë veten tonë që ne jemi të nënshtruar ndaj Zotit. Gjatë duas, gjatë lutjes, e tregojmë veten tonë që ne jemi ata të cilët kemi nevojë për Allahun. Gjatë duas, gjatë lutjes, ne i tregojmë se me të vërtet jemi të nënshtruar, me të vërtet jemi të përullur dhe kërkojmë vetëm prej Allahu që të në ndihmon, dhe kërkojmë vetëm prej Allahu që të në lehtëson problemet, dhe kërkojmë vetëm prej Allahu që të në largon me shpërsit e jetës, dhe njëherë kërkojmë mëshirë, falje për gjënat tona. Duaja apo lutja është veçu dhe është dalu prej adhurimeve, sepse pejgamberi alayhis salam thotë: nuk ka gjë më të lartë të Zotit se sa doaja.
nuk ka gjë më me vlerë të Zotit se sa lutja. Njëkohësisht pejgamberi alayhi salatu wasalam duan e ka mbru edhe adhurim, duke thënë: duaja është vetë adhurimi. Nëse ne jemi duke u lut, një herë ne jemi duke adhuru Allahun. Nëse ne jemi duke bën do, e që mbranda namazit, është ndërtu në edhe lutja, ku ne lutemi për vete, për familjarët e tonë, nënën dhe babën, ku ne lutemi për gjithë besimtarë, ditën që kemi me dhonë llogari. Mbi gjitha këto, Allahu i madhëruar na ka tregu se gjatë lutjes ne jemi duke adhuruar, dhe përveç se jemi duke kërku prej Zotit mirësi dhe begati të shumta, një herit jemi duke shprehur rrëmetin tonë të lirë që jemi të mështruar ndaj Allahut dhe jemi të mbrojtur ndaj tij. Allahu i madhëruar na ka motivuar neve besimtarët që të bëjmë dua sa më shumë dhe sa më shpesh. Duke thënë e përmjet Kur'anit fisnim, me thërmi mua, o një përgjigje. Duke thënë me thërmi me dua, me thërmi me lutje. Dhe unë kam për t'ju përgjigjë juve me shpërbim. Kam për t'ja këthi përgjigje në adekuate, duke ja pranu dua të juja. Duke ja largu e shtërsi të juja. Duke ja hek brenda dhe shëtësimet juve besimtarve, që ka ju kam godin në këtë botë. Cëllin nga ne në ti të shërëm të mirësi këto begati, se cëllin. Pra ndaj nëse ne bëjmë do, nëse ne bëjmë lutje, mund të arrim të largojmë brengat, shëtësimet, vështërsit, por një herit mund të arrim esencën kuptim plote të duas, esencën kulminante të duas. E cëlla është ajo? Ajo është të arrim qëtësi shpëtërore. Të arrim të njohëm Allahun se me të vërtet ne kemi nevojë vetëm për Allahun e madhëruar në çdo çast e në çdo moment. Në një prej haditheve kutsi, Allahu i madhëruar na drejtohet duke na thënë: kur do që të më kërkosh, do të më gjesh. Edhe nëse më kërkon në mbrëmje, në mëngjes, edhe nëse më kërkon në vështirësi, në probleme, në hallë, në derë. Por, në çdo qast, në çdo moment, në çdo gjendje që je, nëse kërkon Allahu ke për ta gjithë. Dhe Allahu kërkon prej nesh që ne ta kërkojmë në përmjet duave, ne ta kërkojmë në përmjet lutjeve, dhe pa të shimtim për ta gjithë, Allahu e madhëruar. Pejgamberi alayhi salatu wasalam, shëmbëtyr e njerëzimi, vull e pejgamberis, na ka urdhëru që ne të mos bëjmë do kundra vetës sonë, kundra familjes sonë, kundra pasurisë sonë. Shembull më i mirë i argumentimit të këtij hadithi të pejgamberit alayhi salatu wasalam, i shtjellimit të kësaj pike shumë të rëndësishme në jetën e besimtarëve, on pikërisht ngjarja e Abdullah ibn Mesudit. Një cilë dhe thotë, një ditë për ditëve, mi kanë vjetë disa persona këpucët, apo në bote që i ka posë. Dhe ka po një doa madhështore, një doa shumë e blerë, një doa shumë të rëndësishme. Të cilë doa, ne duhet të amonë në bostër, edhe shambë, një jetën tonë të përpëqë. Duke thënë, pala, a i nevojtori cilë, mi ka morë, ku ka posë nevojë, për to, e ishalla e gëzënë. I sholla i ashe hojnë në tyne, pa i hojnë i cilin i ka morën. Nëse nuk ka qeni vëjtor, nëse nuk ka qeni një vëjshën të këto, po Allah, i sholla dhe tjetë me kati i ti, apo gjënohi i ti, i fundi. Në asë një formë nuk ka shku me malkim, në asë një formë nuk ka shku me bon të o, kundra ati personit për të cilin i është bon, apo i cilin ja ka bjetë këti këmucë, apo në bëthi. Pejgamberit alayhi salatu wasalam i kanë thonë një grup njerëzve: o i dërguari i Zotit, ba do, ba lutje, që Allahu mi shkatrrojë ju besimtarët, që Allahu mi zbrit dënim ju besimtarëve. Lutu për ta, që Allahu na largon prej nesh këtë grup të shoqërisë sonë.
Pejgamberi Zotit Ali Salatu Salam ka thënë, unë jam zbritur në shirë për barë njërzimi, dhe nuk jam zbritur në këtë botë, nuk jam barë në këtë botë që ti ma fëjtë të tjerë. Nuk jam barë në këtë botë që të bëjtë doa dhe lutje këndër të tjerë. Doja dhe lutja është argumente dhe dëshmija ma mame, se si pejgamberi të Zotit kanë qënë të lidhë me Allahën e madhur. Gjithë pejgamberët e Zotit kanë bërë doa dhe lutje. Gjithë dhe Allah i madhruar e ka pranuar doa dhe lutje. E doaja dhe lutja e pejgamberit Yunusit a.s. është doaja më madhështore për të cilën edhe Kur'ani madhruar në ka të reguar. Është doaja ku përmendet duke thënë, nuk ka zot tjetër përveç se Allah. I pastër nga çdo jetë Allah jeti. Me të vërtet unë i kam bërë pa drejtësi vendis. Kjo është doa, kjo është lutje që Yunusi a.s. e ka bërë momentin që ka qenë në barkun e balenës, në thërësin e oqeanit. Dhe kjo doa duhet mirë shëmë nga ti, nga unë, nga gjithë, në mënyrë që ta kuptojmë dhe ta njohim realitetin e së vërtetës. Madje, mund t'ju them që nga doaja kanë përfituar njerëz të shumë. Ata të cilët kanë pasur vështirësinë e jetë, kanë arritur që të i kalojnë, të i largojnë ato. Ata të cilët kanë pasur probleme financiare, kanë arritur që të furnizohen nga nëpërmjet doas, duke kërkuar prej Allahut të madhëruar furnizim. Ata të cilët kanë qenë abonimin e vdekjes, kanë arritur që nëpërmjet doas, Allahu i madhëruar të shpëtojë. Ata të cilët kanë qenë të shënuar, të sëmurë, kanë arritur që nëpërmjet doas të shërohen. Doaja e ka tërgu efektin e vetë në gjithë nga kohët, në gjithë vend, në gjithë gjendje. Por, se cilin nga ne në shqecen fakti që kur është koha ma adekuate me lutë Allah, është pikresh një e trejta fundit e natës, është në muaj në Ramazan në qastin e iftarë, është momenti është qastin më i durë me sezonin dhe i kametit, pas namazit farës, pas të zimit të Kur'anit, sa jemi në sreshte, këtu janë qastet, këtu janë momentet më të mira që ne mund të bëjmë doa dhe lutje dhe Allah i madhëruar të pranon ato. Qastet e tjera, apo momentet e tjera janë të shumta, mirë po i përmendim vetëm këto. Njëkohësisht edukate besimtarit është, kulturë besimtarit është, ku të bëjmë doa dhe lutje me ngritur duart lartë. Me fillu me falendrim ndaj Zotit, me tërgu salavat mbi pejgamberin alayhi salatu wassalam, dhe i herit me qenë i pastër, i drejtuar dhe i kthyer edhe nga kibla. Gjithashtu, doja ka kushtet e saj. Pa këto kushte, doja është jo pranueshme, jo valide, jo vlefshme. S'pari duhet kemi për kushtim në atë që jemi duke e thonë, ta dim çka po kërkojmë prej Zotit. Me zemër, me mendje dhe me gojë. Këto tri gjëndyrë tona, le ta dim çka e duke kërku prej Allahut. Le të jemi të përkushtuar dhe jo ta kemi mendjen diku tjetër, ndërsa duar t'i ngritëm në doa apo në lutje. Sepse Allahu kërkon që ne të jemi të vetëdijshëm dhe ne të jemi të përkushtuar ndaj asaj çka ne po kërkojmë prej tij. Tjetra është, kemi bindje që Allah ka për të nabranu doa dhe lutje. Po bindje të vendosme dhe një bindje të paralashme. Tjetra që është të rëndësishme është, mos të nxitojmë doa, mos të jemi pse valës nabranu doa, pse valës nabranu lutja, kështu edhe humbë mirësinë dhe begatinë e doas. Dhe se katër është pushimi halal, e që ne duhet të kemi në jetën tonë një shembull apo një kujdes të veçantë, se si besimtari duhet të kujdeset si ushqejë, me halal apo me haram, si veshje, me halal apo me haram, qëfar pije për dorë, halal apo haram, gjitha këtu janë faktorë të rëndësishëm të cilët na mundësojnë që ne bëjmë doa, bëjmë lutje dhe një kësisht Allahu i madhëruar të na pranon doa dhe lutje. Doaja dhe lutja mund të vijë në tri forma.
Ose Allahu i madhëruar na pranon, a do atë lutje për të cilën ne e kemi bën? Ose Allahu i madhëruar na mundson që nëpërmjet asoj doje, me na zëvendësojmë në diçka më të mirë për ne, me në largun ndonjë fatkeqësi, ndonjë kader, ndonjë vështirësi në jetë, dhe se treti Allahu atë na ruan në ditën e llogaritjes në ditën e gjykimit. Ne në fund e lutim Allahun me dua dhe lutje të sinqerta, që Allah na pranon ibadetet tona, adhurimet tona, lutjet tona, e lutim Allahun në këtë muaj të shenjtë, në këtë muaj të mirësive të mëdha, në këtë muaj të negative të mëdha, që të zbret mëshira dhe rahmeti i Zotit mbi ne. Njëherë gjendemi në një situatë jo të mirë, jo të këndshme, e që jemi pikërisht në këtë pandemi e cila ka prek krejt shoqërinë tonë, e cila ka prek çdo vend botës, dhe ne e lutim Allahun që na largon prej nesh këtë sëmundje, këto viruse, dhe mëshira dhe rahmeti i Zotit na përfshin gjithë. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.